Pak ditë pasi Sajmir Tahiri dorëzoi mandatin e deputetit për ballë drejtësisë, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla kërkon që politika të heshtë për çështjen e tij për t'i lënë radhën drejtësisë të thotë fjalën e saj. Drejtësia duhet të bëjë punën e saj dhe ndërkohë që të gjithë gojprishurit e opozitës nga Maçoku me Sali tek Dhel Pramonik, por edhe tek Gënjeshtari Lulzim duhet që të pushojnë e të heshtin e letë flasit drejtësia. Nga Elbasani, Balla theksoi vendimin e marrë disa muaj më parë nga socialistët se kjo ishte një çështje personale tashmë e Sajmir Tahirit, ndërsa akuzoi opozitën se po hedh balë të mbi imazhin e Shqipërisë. Veprimi i Zotit Tahiri sa personal aq edhe duhet përshëndetur si një standard shumë i rëndësishëm i vendosur tashmë në politik, po të kemi parasysh që gjithë kjo zhurmë e madhe në gjithë të 6 muaj se gjoja imuniteti i Zotit Tahiri po pengonte hetimin e plot të kësaj çështje, ja sot Zotit Tahiri nuk është as me imunitet dhe as me mandat më. Kryetari i grupit kuvendor të PS-s i bëri komentet nga Elbasani ku mori pjesë në ceremoninë në përkujtimin e dëshmorëve të Adheut.